Puka mund të krenohet me pyjet e saj dhe me mundësitë më dha për turizëm malor. Me synim informimi në çdo stin të vitit për të gjithë turistët që vizitojnë zemrën e Malësisë së Veriut, është inauguruar zyra e informacionit turistik. Mendoj se të shërbejnë në të ardhmen, se të rrisë në përmes ti funksionit që ka këtu, të rrisë shfrytëzimin dhe të gjitha atraksioneve turistike në rrethin e Pukës. Do të jetë një zyrë që do të shërbejë jo vetëm turistëve të huaj, por edhe atyre shqiptarë, për të prezantuar dhe promovuar vlerat turistike që ka Puka. Për operatorët turistik, hapja e zyrës së informacionit ndihmon bizneset e tyre dhe njëkohësisht lehtëson edhe orientimin e turistëve. Hapja e zyrës së informacionit për turistët pritet të shoqërohet edhe nga hartimi një guide turistike, e cila ende i mungon rrethit të Pukës. Klima malore e bjeshkëve të larta, e luginave dhe e plajave të Pukës dhe gjelbërimi i pyjeve të ahut dhe pishës mbartin vlera kuruese dhe ndihmojnë në përmirësimin e sistemit nervor dhe të sëmundjeve të zemrës.